Zyrtarët e lartë dhe antarët e elitës së presidentit Vladimir Putin thuhet se janë në panik dhe duan të negociojnë një përpjekje për t'i dhënë fund luftës së përgjakshme në Ukrainë, thonë ekspertët sipas The Mirror. Një zyrtar i lartë i Kremlinit i është ofruar fshehurazi perëndimit për të ndihmuar në përfundimin e pushtimit të Ukrainës. Antari sekret i elitës së Vladimir Putinit thuhet se ka zbuluar se Kremlini është në panik dhe i dëshpëruar që lufta e përgjakshme të përfundojë. Pretendimet befasuese për këtë lëvizje u bën në një raport të shpërndarë në agjensitë perëndimore të inteligjencës. Besohet se oficerët e lartë dhe zyrtarë të afërt me Putinin janë të alarmuar nga sanksionet shtrënguese perëndimore dhe ekonomia e dështuar e shkaktuar nga lufta. Disa figura të Kremlinit janë gjithashtu të shqetësuar për rreziqet gjithnjë e më alarmante që po ndërmerren, siç janë luftimet në termocentralin bërthamor Zaporizhia në Ukrainë. Qasja ka të ngjarë të jetë bërë kontakteve të CIA-s ose diplomatëve perëndimor pas shpinës së Putinit. Besohet se një dokument është përndarë midis agjencive perëndimore të inteligjencës. Sipas Mirror, një përfaqësues i rrethit të brendshëm të Putinit ka dërguar një sinjal ku shpreh dëshirën për të negociuar. Natyrisht emri i zyrtarit të lartë që do të dërgonte këtë dokument nuk është bërë i ditur, por ai përmendet si shtylla e regjimit rus. Ndodh shpesh, siç ndodhi në fazat e fundit të luftës së dytë botërore, që zyrtarët e një partie shqetësoheshin për qasjen e tyre në të ardhmen për të gjetur një zgjidhje, tha një burim diplomatik në Kiev. I njëjti burim Ukrainas theksoi se shumë përfaqësues të elitës ruse kanë frikë se mos humbasin lirinë për të jetuar në perëndim, por kanë shumë frikë se çfarë mund të bëjë Putini nëse dalin hapur me këtë ide. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.